Got it. Gati çuna. Vetëm me Terezia. Ajo është më rruga, çu është rruga tash? Çu balte? Kshu po poshtë janë ca kthesa, janë ca vene që duhet shumë. Mirë, ec çikë, ec. Se janë është uner. Me shumë kujdes. Ka unera. Mboni e rojt në ojtë dëpoja të ndërë. Unë e thasë dhe me shku që shto? Drini! Drini zi! Thank you.
shkollë, po thira që t'i japë shkollë. Se këtu mundesh me i dhonë me shveci për atje. Fort, huh? Oops.